ton Jezu Krisht do të lexojmë nga zbulesa, nga kapitulli 3, paragrafi 7. Zbulesa kapitulli 3, paragrafi 7. Dhe engjëllit të kishës së Filadelfis shkruaj: Këtë thot i shenjti, i vërteti, ai që ka qelsin e Davidit, ai që hap dhe askush nuk mbyll dhe mbyll dhe askush nuk hap. Unë njoh veprat e tua, ja të vura para një dere të hapur që asnjëri nuk mund ta mbyll, sepse ke pak forcë. Dhe e ruaj të fjalën time dhe nuk mohove emrin tim. Ja, unë do të dërzoj disa nga sinagoga e satanit që quajnë vetën judejnë dhe nuk janë përgënjenë. Ja, unë do t'i bëj të vinë dhe të bijen përmbys për para këmbëve të tua dhe do të njohin se unë të kam dashur. Nga që e ruaj të fjallin, sepse e ruaj të fjallin e durimit tim, edhe unë do të ruaj ty nga ora sprovës që do të vinë nbi gjithë botën për të provuar ata që banojnë nbi dhe. Ja, unë vi shpejt, mbaj e fort atë që ke, që të mos marrë ndokush kurorën tënde. Kush fiton, do t'a bëj atë shtyllë në tempullin e Perëndisë tim, dhe ai nuk do të dalë më për jashtë, dhe do të shkruaj mbi të emrin e Perëndisë tim, dhe emrin e qytetit të Perëndisë tim të Jeruzalemit të ri që zbret nga qielli, nga Perëndia im dhe emrin tim të ri. Kush ka vesh le dëgjoj atë që u thot fryma kishavet. Amin, fjales të Zotit. Një kish e cila quhet kish e Filadelfis, është në qytetin e Filadelfjes, është kisha ku karakteristika e saj kryesore është dashuria, për dashuria në mes të vëllezërve. Pra, karakteristika kryesore e saj është përmbushja me frymën e shenjtë, sepse nuk mund të ketë dashuri në mes të vëllezërve, po nuk pati përmbushje me frymën e shenjtë. Atëherë pra flasim për kishën e rrëmbimit, ku karakteristika e saj është dashuria vëllazërore, do më thënë dashuria në mes të njëri tjetërit, të vëllezërve, por karakteristika e saj është përmbushja dhe forca e frymës të shenjtë, sepse nuk mund të ketë përmbushje të urdhërit të Zotit që thot duani njëri tjetrin sikurse unë Krishti ju kam dashur. Kështu ta doni njëri tjetrin. Nëse nuk ekziston përmbushja dhe forca e frymës të shenjtë, nuk bëhet. Dhe rezultati i kësaj dashurijet ku vjen nga forca e frymës të shejt, është që të mos ketë në mes të kishës, në kish, në çfarëdo lloj mënyret, dobësie të madhe, njerëz që të jenë të mangët, do më thënë të kenë mangësit e nevojshme. Do më thënë dashuria është ajo që interesohet, sepse dashuria Perëndis, atë është ajo që interesohet për ne. Gjithdo shqetësim tuajnë, hidheni tek ai, sepse ai interesohet për ne. Përse na interesohet për ne? Sepse është dashuri. Sepse na don, për këtë arsye interesohet. Dhe don që Perëndia të bëhemi mitues të Perëndisë dhe të ecim në dashuri. Dhe kjo nuk bëhet, kjo vetëm nëpërmjet përmbushjes me frymën e shenjtë, nëpërmjet forcës të frymës së shenjtë. Njeriu i cili nuk mbushet me frymën e shenjtë, nuk ka dhomzën e lutjes, nuk e ndërton vetën e ti, nuk i afrohet atit, birit në përmjet frymës të shenjt, rrezikohet të mos marrë pjesë në fund në rrëmbimin e kishës, pavarësisht se besoj se dashuria e Perëndis është kaq i madh sa do të bëj shiun e madh të bjerë, në mënyrë që të gjithë ato ditë, në ato ditët e fundit, të jemi të mbushur me frymën e shenjtë, dituri dhe mençuri dhe forcë dhe besim, sipas hirit të Perëndis, sepse Perëndia na don. Nga që e din se pa atë forcë të frymës të shenjtë, nuk mundemi të bëjmë asgjë.
duke u drejtuar pra te kjo kish, te ky njeri që e beri angel të kësaj kishës të Filadelfis, pra, i thot një sekret të madh. Sepse në ungjillin e Jezu Krishtit janë të fshehura të gjitha thesaret e diturisë dhe të mençurisë. Një sekret të madh. Unë jam i shenjti, s'ka të shenjt tjetër. I shenjt, i përkryer, por jam edhe i vërteti. Çfarëdo që them janë të vërteta, fjalet e mia janë të vërteta. Dhe nëse vetëm qëndroni në fjalën time, do ta nifti të vërtetën dhe vërteta ka për t'ju çliruar. Unë dhe vetëm unë i kam qelësat e Davidit. Qelësi i Davidit është i veçantë, vëllezër dhe motra. Ai që e ka atë qelës, hap, dhe as kërkush nuk mundet të mbyll. Dhe mbyll dhe as kërkush nuk mundet të hap. Të gjitha në varen nga i shenjti, nga i vërteti që ka qelsin e Davidit. Të gjithë ne dhe të gjitha gjerat, ai është që hap zemrën tonë dhe as kërkush nuk mundet të mbyll. Nëse ikim, nuk mundet të hap zemrën tonë dhe as kërkush nuk mundet të hap. Ai hap shtëpin tonë dhe as kërkush nuk mundet të mbyll. Ai hap shtëpin e ti dhe as kërkush nuk mundet të mbyll. Por ai kur e mbyll, as kërkush nuk mund të hap. Pra ka pushtetin e plot. Kur të themi se është koka e kishës, është ai që qeverisë. Por nuk është vetëm drejtuesi, qeveritari ose mbreti i kishës, por është edhe zotëri i plot. Asgjë nuk ndodh në kishën e ti nëse nuk e bën ai ose nëse nuk e lejon ai të bëhet. Asgjë nuk mund të bëhet. Asgjë. As kërkush tjetër nuk mund të ndërhyjë në kishën e ti. Asnjë forcë, qoftë ajo forcë qellore, toksore apo nën toksore, asnjë fuqi. Kisha është trupi i Krishtit. Trupi i Krishtit. Ku është trup i gjallë, sepse ka forcën e frymës të shenjtë në te. Trupi pa frymë është i vdekur. Trupi i Krishtit është i gjallë, sepse ka frymën e Perëndis. Ka frymë dhe zotërues i plot i kishës është Krishti dhe ai vetëm. Në qoftë se ke marrë vendim që të jesh pjestar i kishës, atëherë si pjestar i kishës, çfarëdo që do të ndodhë në jetën tënde, do ta ketë bërë Krishti. Por mjafton që të jesh me të vërtet i përkushtuar shtëpi i Perëndis dhe ere këndshme e Krishtit në ditët e fundit. Dhe t'ju kujtohet pak ku ishte Ilia i mbyllur ose i fshehur në një shpel. Këtu thot nuk iki nga këtu. Këtu du të vdes. Vetëm, në vetmi, izoluar. Dhe u bë tërmet i madh. Por Zoti nuk ishte në atë tërmet. Zjarr, erë fuqishme, sapo çante shkëmbind. Por nuk ishte edhe aty Perëndia. Dhe papritur erdhi një erë e lehtë, një flad. Kaloi dhe fishkolloi pranë Elias. Dhe aty e kuptoi se ai është Perëndia. Në erën e lehtë, në fladin e erës të lehtë. Në frymën e shenjtë, pra, kur të fryjë fryma e shenjtë. Atëherë zbret prania e Perëndis.
ishte i mpakur plotësisht, i trembur, i terrorizuar. Dhe i thot Perëndia, ç'bën këtu Ilia? Ç'është kjo që bën? Ç'janë këto që bën? Kështu të dua unë të jesh. Çfarë janë këto që bën? Çfarë bën aty fshehur në shpellë? Qau dhe dil për jashta, ke punë për të bërë. Të mbarosh në mënyrë që të arrish fundin. Këto vëllezër dhe motra janë fjalë të Perëndis. Ke punë, ke vepër për të bërë akoma që të arrish në fund. Po nuk e mbarove punën tënde, në fund nuk do të arrish. Kur ti mbarosh të gjitha sa ti kam dhënë të bësh, atëherë do të jesh në fund. Për këtë arsye, shpejtou. Dhe Ilia nuk i solli kundërshtim. E kuptoi se Perëndia e mbushi, ose fryma e shenjtë, e mbushi me anë të fladit të erës të lehtë. Tani më nuk ndalon më. Tani më gjithnjë do të përparoj dhe do të vrapoj, sepse e din tani se kur të mbaroj veprën që Perëndia e vendosi të bente, atëherë do të vinë Zoti me një karrocë prej zjarrit, në një karrocë të zjarrt dhe me kual të tillë, dhe ta rëmbej. Kështu pra tani edhe në këtë kishën e Filadelfisë që po lexojmë, e parën gjë që i zbulon është se unë hapi dhe askur kush nuk mbyll, mbaroj, mos mendo për gjërat e tjera. Unë hapi dhe nuk mundet të mbyll kush. Dhe unë mbylli dhe askur kush nuk mundet të hap. Kur të hapi, do të jenë të gjitha të hapura. Por tani është koha e dobësisë. Ke forcë të vogël. Çfarë bën kur ke forcën e vogël? Çfarë bën kur e ndjen se ti nuk bën dot asgjë? Çfarë bën kur e ndjen se nuk din asgjë? Çfarë bën kur ke frikë dhe thua nuk di çfarë të bëj, nuk di se si të sillem? Nuk di çfarë të them, nuk di ku të shkoj dhe se çfarë të them. Nuk di. Një gjë do të dish. Një gjë do të bësh. Së pari të ruash fjalën time. Atëherë pra mos u bëj dëgjues dhe harraq. Por të këmbgulesh, të qëndrosh në ligjin e përsosur të lirisë. Të studiosh fjalën time, në përmjet fjalës time unë kam për të të shfaqur, në përmjet fjalës time unë kam për të të mësuar, në përmjet fjalës time unë kam për të të drejtuar. Që ta ruash fjalën time, do ta studiosh fjalën time. Por e dyta, kur mos e moho emrin tim. Kur mos i jep forcë dhe lavdi dikujt tjetër. Asgjë nuk bëhet në jetën time nëse nuk e bëj unë dhe nëse nuk e lejoj unë. Të ruash fjalën time dhe nuk do të mohosh emrin tim. Ti je Zoti im dhe Perëndia im. Ti dhe vetëm ti. Unë nuk mundem, ti mundesh. Unë nuk di, ti din. Nuk i besoj kujt tjetër. Nuk pyes kën tjetër, nuk i afrohem askujt tjetër. Nuk kam tjetër. Një është Zoti im dhe Perëndia im, Jezu Krishti. Dhe e rrëfej përpara të gjitha fuqive, qiellore, toksore dhe nëntoksore, se Zoti është Jezu Krishti, Zoti im. Nuk kam Zot tjetër. Ai është mësuesi im, ai është drejtuesi im, ai është miku im. Nuk ka person tjetër për mua.
Aleluja! Nie është vetëm. Dhe nga që ai është i plot fuqishmi, nuk kam frikë për asgjë. Jetoj në siguri të plot, sepse ati i përkas. Sepse kam marrë vendimin e vdekjes, Zot më ndihmo, që të marrë gjithmonë, çdo moment vendimin e vdekjes. Të rrëfej gjithmonë se vetëm ti e Zoti im. Ty të përkas. Dhe Zoti thot. I njof veprat e tua. Se ke forcë të vogël. Por e ruajte fjalën time dhe nuk e mohove emrin tim. Për këtë arsye, un kam vend për para tejet një derë të hapur që asnjëri nuk do të mund ta mbyll. E shef nuk e shof. Un nuk e shof, por e vendosa për para tejet. Ekziston një port e hapur, e madhe dhe aktive, që do të jenë shumë në të kundërt, por as që kërkush nuk do të mundet të mbyll. E shef këtë port, vetëm në përmjet besimit mund të shohesh. E shikon, nuk e shof o Zot, por të besoj se ti ke vendosur port të hapur për para nesh, për para mejet. E besoj këtë o Zot. E besoj sepse jam në dobësi të plot. E besoj se studioj fjalën e Perëndis, sepse dua ta ruaj fjalën tënde dhe më ndihmo që të jem i bindur në të gjitha në fjalën tënde, më jep vullnetin e Krishtit. E besoj sepse rrëfej përpara të gjitha fuqive, se ti je Zoti im dhe Perëndia im. Dhe nuk ka emër tjetër. Një është emri i dhenë nga i plot fuqishmi Perëndi, Jezu Krishti, biri Perëndis të gjallë. Dhe unë në këtë emër shpresoj, atë emër thërras, këtë emër lavderoj, këtë emër rrëfej. Për këtë arsye, edhe unë, thot Jezu Krishti, vendosa për para tejet port të hapur, ku të cilën as kërkush nuk mundet të mbyll, e dëgjove, e kuptove. O, Zot më ndihmo, që ta kuptoj. Fjala është personale sot, për gjithë se cilin nga ne veçanarisht që e dëgjojmë. E dëgjove, e kuptove. Se kam vend për para tejet port të hapur dhe që as kërkush nuk mundet të mbyllë. E besojmë se kemi forcë të vogël, jemi në dobësi të plot. Por na ndihmo, o Zot, që të ruajmë mirë fjalën tënde. Ta ruajmë deri në fund, dhe ne nuk do të themi deri në vdekje, por deri në rrëmbimin e kishës. Aleluja, por dhe deri në vdekje nëse do në ti o Zot, deri në vdekje. Por në ndihmo o Zot, që të ruajmë fjalën tënde dhe që kur të mos e mohojmë emrin tënd. Gjithmonë të flasim për Krishtin dhe këtë të kryqëzuar. Dhe në përmjet kësaj porte, ku është e hapur, unë do të bëj të gjithë ato që thojnë se janë judejnë të krishterë prapër nuk janë. Nuk e di me dashje apo pa dashje gënjein, nuk janë të krishterë. Përse? Sepse nuk e ruajnë fjalën tënde o Zot. Sepse nuk e mbajnë emrin tënd. Kur dikush nuk e ruan fjalën tënde o Zot, nuk është i krishterë. Por të gjitha ato pra që nuk janë, unë thot Zoti kam për t'i bërë që të vinë nga porta e hapur. Do të shohin se është e shëndritshme porta,
dhe do të vin, do t'i bëj unë që të vin, dhe të bien përmbys për para Zotit dhe përëndisten për para këmbëve të tua, dhe të dëshmojnë se unë të kam dashur. Dhe tani pika kritike. Sepse ruajt e fjallin e durimit tim, edhe unë kam për të të ruajt urty nga ora e sprovës. Pra, kam për të të ruaj nga prova e madhe që do vijë antikrishti të bëj veprën e ti, por unë kam për të rëmbyrë në qiell. S'ke për të prekur nga ai. Nga që ti e ruajt e fjallin e durimit tim, edhe unë kam për të të ruaj ty nga ora e sprovës. Çfarëdo që të bëhet, nuk thua ato që thojnë të tjerët, por ti thua durimi i Perëndis është për të gjitha këto që bëhen. Ma len Jezabelin të përndjek Ilian është durimi i Perëndis, sepse duhet të arri në dobësin e plot Elia për të kuptuar se zhurma e erës dhe e fladit të let është forca e frymës të shejt. Durimi i Perëndis pra është. Çfarë do që të bëhet, durimi i Perëndis është. Nuk vonon Zoti, sikur se disa mendojnë se vonon. Por bën durim për ne. Po, kjo kur e kuptova me bëri shumë përshtypje. Nuk bën durim për të tjerët, për ne e bën durim. Duke mos dashur që të humbasin disa, por të gjithë të vim në pendesë. Nuk ardhur akoma sepse bën durim ose më pret mua, pret familjen time, pret farefisin tim. Ka durim, bën durim me mua. Nga që e ruajt e fjalën e durimit tim, dhe nuk thua se vonohet, nuk thot ç'është kjo që bëni, nuk thot përse nuk ndërhyni, çfarë do të bëj akoma, çfarë pres akoma, për çfarë? Thua lavdi Perëndis. Durimi i Perëndis është për të gjitha sa bëhen, e përsëris që ta kuptojmë. Çfarë do që të ndodh është durimi i Zotit në ne. Sepse nuk don as kërkush të humbas, për të gjithë të vim në pendes. Të jep rastin në shtëpin të ende, të futesh, thell në fjallën e Perëndis, që të ruash fjallën e Perëndis, këto studio dhe në këto qëndro, dhe atëherë, pastaj pra, do të vi prokopimi jit që do të jeti dukshëm për parat të gjithë njerëzvet. Përparimi jëtë më falë. Dhe ki kujdes, të rrefesh emrin e Krishtit, qëfar të thuash, se durim i Zotit është, qëfar do që bëhet Perëndia lejon, vullneti Perëndis është, u bëv vullneti jëtë si në qiej ashtu dhe në tokë. Nëse ruan fjallën e durimit tim, edhe unë kam për të ruajtur në orën e sprovës, e cila ka për të ardhur mbi të gjithë faqen e dheut për t'i provuar të gjithë banoret mbi tokë. Unë po vi shpejt. Sa e rëndësishme është? Kjo është pika kritike. Pika kritike është që të kuptojmë se durim bën Perëndia për ne. Durim, çfarëdo që bëhet, është durimi i Perëndis për ne. Çfarëdo që ndodh, durimi i Perëndis është. Më kujtohet një herë, ishte një motër që kishte ardhur dhe burri i saj ishte shumë, ose rënd i sëmurë. Dhe më thirri, më tha, të shkojmë të lutemi vëlla, dhe vajtëm. U lutem, dhe Zoti e shëroj. Dhe u gëzua, motra u gëzova dhe unë jashtë maset, se u shërua vëllai. Dhe pas 5 ditë është vdiqë. U habita jashtë maset.
dhe erdi motra dhe më tha, vëlla, më tha, vdiq burim. Ma çfarë ti thoja unë? Ma derisa ishte mirë, kështu than doktorat, u bë mirë, than. Po për doktorat than ashtu, për Zoti nuk tha. Zoti i tha motrës, po ta lija të dilte nga spitali, në qiell nuk do të mund të vinte. Durimi im ishte që e mora. Dhe kështu bëhen shumë vdekje tani. Durimi i Perëndis është. Sa njerëz atje të, me ato tubat e oksigjenit të vetmuar nuk kanë askend pranë tyret, nuk lejohet askush të jetë pranë tyret. Nuk do të vinë në vetë dhe të thojë no Krisht më fal. Deri tani mërzitesha. Dhe e gërsohesha në një farë mënyrë me veten time sigurisht, sepse po bëhej një keqje e madhe në të gjithë faqen e dheut. Por Zoti më tha, durimi im është. Bëj durim për ju. Sepse nuk dua të humbasin disa, për të gjithë të vinë në pendes. Dhe më kujtoj edhe Mathusalen, i cili jetoj 969 vjet. E dini kur e mori Zoti? Pak ditë përpara përmbytjes që u bë me Noen. Nuk mund ta mbante edhe 10 ditë të tjera, po ta mbante mbase nuk do të hynte në arkën e Noes dhe nuk do të hynte. Dhe e mori që ta ketë me vete. Mathusalen. Për këtë arsye të dashur vëllezër dhe motra, ato gjëra që nuk i kuptojmë, të mos themi se u bë kjo kështu, ky ka faj dhe tjetër është shkaku, jo jo. Është durimi Perëndis. Durimi Perëndis është që Jezabela u bëri si një bish egër dhe gati e vrau Elian. Po, por durimi Perëndis ishte në mënyrë që të shpëtoi Eliseu, sepse kur nuk do të shkonte Elia tek Eliseu. Dhe nuk do të ekzistonte emri Eliseut në veprën e Perëndis ose në fjalën e shkruajtur. Pra, durimi Perëndis. Vetëm ruaj e fjalën e durimit tim. Mos thuaj se Zoti vënon. Mos thuaj deri kur, o Zot. Por thuaj lavdi emrit tënd, o Zot. Sepse kur e njoftëm Perëndin, si Perëndi që është i vërtet, dhe nuk e lavdërojmë, atëherë mendja jonë mendon gjërat e kota, kotësit, dhe zemra jonë rësohet nga mërzit, mpaket, nga mosbesimi. Dhe si do të rrëfej, o Zot, emrin tënd atëherë, do të më lavdërosh, do të më falenderosh në çdo gjendje të jetës tënde. E kuptove? Tani e kuptova, Zot. Nuk është të dalë jashtë të thras se Krishti të shpëton. Edhe nëse është kjo nevojshme do ta bëj. Por përpara të gjitha fuqive, qellore, toksore dhe nën toksore, si e rrëfej emrin e Jezu Krishtit, duke e lavdëruar e rrëfej. Lavdëroje, falenderoje, të falemderit o Zot. Apostulli Paul thot, gëzohem dhe falenderoj Perëndin për pikëllimet e mia, për vuajtjet e mia. Por kur të jem i dobët, atëherë vërtetohet i fuqishëm dhe i plot fuqishëm Perëndia në mua. Sekreti i madh dhe mesazhi i madh jo i sotshëm, por mesazhi i jetës është që të ruajmë fjalën e durimit të Tij. Le të mos themi kur, përse o Zot, si o Zot, kur o Zot, por më mirë të rrëfejmë emrin e Tij. Çfarëdo që të bëhet, lavdi emrin tënd o Zot. Të falënderit o Zot sepse bën durim për ne, sepse don që të gjithë të shpëtohemi. Mbase nuk e kupton, s'është nevoja ta kuptosh, por besoje fjalën e Perëndis. Besoje Jezu Krishtin. Rrëfeje Jezu Krishtin në jetën tënde. Dhe ki kujdes edhe diçka tjetër. Mbaje atë që ke, që të mos e marr kush tjetër kurorën tënde. Dhe çfarë kemi vëllezër dhe motra?
kemi fjalën e Perëndis dhe dëshmin ton, s'kemi gjë tjetër. Mos ndalo, mos pusho se studiuar i fjalën e Perëndis, që të qëndrosh në te, mos ndalo që të këmbgulesh, që të prekesh ligjin e përsosur të lirisë, që të bësh bërës i veprës. Mos ndalo, atë është ajo që ke, s'te ka dhenë gjë tjetër Perëndia, veç fjalën e ti. Çfarë tjetër na ka dhenë? Fjalën e ti, por edhe frymën e ti të shenjtë. Mbaje ato që, atë që ke, fjalën e Perëndis në përmjet frymës të shenjtë, frymën e shenjtë, rrëfimin tënd, falenderimin tënd, lavdërimin tënd, mbaje, mos e humbë, sepse do të vinë gjendje të tilla që do të rrezikohesh që të ndalosh se lavdëruari. Lavdi emrit tënd, o Zot, për kishën tënde. Lavdi emrit tënd, o Zot, sepse jemi këto që jemi. Lavdi emrit tënd, sepse është e hapur kisha jote. Lavdi emrit tënd, sepse kemi fjalën tënde. Lavdi emrit tënd, sepse na mbush me frymën e shenjtë. Dhe lavdi emrit tënd të shenjtë, sepse vjen të na rrëmbesh. Lavdi, o Zot. S'kemi të lavdërojmë, ose më falin të themi gjë tjetër, e vjen të na rrëmbesh, o Zot. Lavdi emrit tënd, o Zot. Të falemderit, sepse nuk jemi të dejt, o Zot. Të pavler jemi, o Zot, hirë bere në jetën tonë, por të japim gjithë lavdin, sepse çfarëdo që të bësh, është që të na bekosh, që të lavdërohet emrit i shenjtë. Dhe të gjeni dhe diçka që me tha. Në atë moment, tha Krishti, Zot, çfarë të them tani? Ditën tjetër kryqëzohet, lavdëroje emrin tënd. Dhe dëgjoj zërin, edhe kam lavdëruar dhe përsëri do ta lavdëroj. Përsëri, përsëri kur, kur, tani vëllezër dhe motra, tani do të lavdëroj emrin e ti ati, tani. Tani, në kohën e shiut të fundit, që du të siel, edhe ka lavdëruar emrin e ti në kishën e para apostolike, dhe përsëri du të lavdëroj emrin tim. Dhe u gëzova, sepse erdi ora të lavdërohet Perëndia në përmjet Jezu Krishtit dhe frymës të shenjtë. Erdi ora të hapen qetë, të ngjitet Krishti me kishën e ti, lavdi emrit të ti. Për këtë arsye të fitojmë. Kush fiton, çfarë të fitojmë? Të fitojmë mbi zemrën tonë, mbi frikrat tona, mbi dobësitë tona. Si do të fitojmë? Duke lavdëruar dhe duke falenderuar Perëndin. Me rrëfimin në emër të Krishtit, që të ruajmë fjalën e Perëndis. Nuk kemi gjë tjetër në jetën tonë. Fjalën e Perëndis dhe lavdërimin tonë nëpërmjet frymës të shenjtë. Kush fiton, do t'a bëj shtyll në tempullin e Perëndis tim, dhe nuk do të dalë më për jashta. Dhe do të shkruaj mbi të emrin e Perëndis tim, dhe emrin e qytetit të Perëndis tim të Jeruzalemit të ri, që zbret nga qielli, nga Perëndia im dhe emrin tim të ri. Kush ka vesh, le të dëgjoj sot, atë që fryma u thot kishavet. Amin.